Përpara se të votohet qeveria, më lejoni që ta bëj një sqarim procedural. Pra lidhur me zgjedhjen e anëtarëve të qeverisë nga radha e komuniteteve që nuk janë shumicë, në bazë të nenit 96 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, nëse caktohen kandidat jashtë deputetëve të Kuvendit të Kosovës, për këta ministra, kërkohet miratimi formal i shumicës deputetëve të Kuvendit, të cilët u përkasin partive, koalicioneve, nismave qytetare dhe kandidatëve të pavarur, të cilët janë deklaruar se përfaqësojnë komunitetin në fjalë. Në fjalën e kryeministrit Kurti është propozuar si zëvendës kryeministër i tretë për çështjet pakicave dhe bashkëpunim, zoti Fikrim Damka. Prandaj kërkohet që paraprakisht përfaqësuesit nga komunitetet jo shumicë ta kemi një votim pra paraprak nga ana e tyre, pra nevojitën së paku 6 vota për të deputetëve që përfaqësojnë komunitetin jo shumicë, jo serb. Prandaj po vazhdojmë. Kush është për? Pra votojnë vetëm deputetët e komunitetit jo shumicë, jo serb. Kush është kundër? Kush abstenon? Atëherë konstatoj se me 9 vota për, asnjë kundër, asnjë abstenim, u dha miratimi formal i shumicës së deputetëve nga radhët e komunitetit jo shumicë, pra për kandidatin e propozuar, zotin Fikrim Damka. Të nderuar deputet, në bazë të nenit 95, paragrafi 3 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës, qeveria konsiderohet e zgjedhur nëse merr shumicën e votave të gjithë deputetëve të Kuvendit të Kosovës, pra nevojitën së paku 61 vota për. Prandaj lus deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës që me ngritje dore të deklarohen për zgjedhjen e qeverisë së Republikës së Kosovës. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Konstatoj se me 66 vota për, 49 vota kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi zgjodhi qeverinë e Republikës së Kosovës. Urime, pas zgjedhjes së qeverisë, pra
Në mbështetje të nenit 95.6 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, anëtarët e qeverisë e japin betimin para deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës, por para se ta bëjnë betimin, unë i ftoj kabinetin qeveritar që t'i zënë vendet e tyre. Pastaj do të intonohet himni i Republikës së Kosovës dhe pas intonimit, Kryeministri i Republikës së Kosovës e lexon tekstin e betimit.